Universiteti i Prishtinës, konkretisht Departamenti i Sociologjisë në kuadër të Fakultetit Filozofik, e ka formuar një institut të sociologjisë. Çka është ky institut? Çka do të bëjë ose çfarë do të bëjë tentime për të hulumtuar mbi shoqërinë në Kosovë? Këtë do ta diskutojmë së bashku me profesorin e sociologjisë pikërisht në Universitetin e Prishtinës, Gzim Selacin, ndërm falënderoj për kohën. Faleminderit për ftesën. Të deleguan që të diskutojmë bashkë për këtë institut, ka lindi ideja, pse duhet të ketë një institut të sociologjisë në Kosovë? Po. Po e hapim... Po lirish pa telashe se mundesh, se të reguve që ke pasë edhe probleme me zërin, por që e erdhe sot me gjithat për të diskutuar. Komun shu pak mora zemër me jo përgjigjë ftesës. Shpresoj që nuk më trafon zonë, e që më duhet me volë me zotullt. Pa të lash. Në regull. Ki drejt, une në një farë mënyrë këtu sot jam i deleguar të flasë në emër të Departamentit të Sociologjisë në Universitetin e Prishtinës, në emër të kolegëve të tjerë të Departamentit Sociologjisë, nisma për Institutin e Sociologjisë vjen si rezultat i nevojës që Departamenti Sociologjisë, si një departament në kuadër të Universitetit Prishtinës, të pasurohet edhe me këtë komponentën e hulumtimit, kërkimit shkencor. Duke qenë se kështu funksionohen të gjitha departamentet e Universitetit, dhe më thonë janë, për shembull, ne kemi tre komponente, si të dhe më thonë, tashme institutin 4. Komponenta parë është ajo e mësimdhënjes. Dhe në kuadër të mësimdhënjes kemi dy programe. Pra, programin bachelor të sociologji, studimet themelore, si edhe programin master, studimet post-diplomës. Përveç kësaj, kemi edhe një komponent, një shtyll të rëndësishme të departamentit sociologjisë, që ka për qëllim një hapje të departamentit tonë ndaj publikut. Më thonë është një platformë ku departamenti jonë dhe ne, edhe studentët tonë, komunikojnë me publikun për çështje që janë interes, jo me domos vetëm të studiuzve, të specialistëve të fushës, sociologjisë ose shkencave shoqërore, por edhe për çështje që janë me interes për publikun e gjerë. Dhe këtë komponent, ose këtë shtyllë, të departamentit tonë e kemi quajtur Kuvendi i Sociologjisë. Deri tash, çka ka bërë Kuvendi? Kuvendi ka organizu diskutime me autor të vendit edhe të huaj, promovime librash, diskutime jo me domos për libra të veçantë, po për tema që janë aktuale. Për shembull, me qëra fjala, sot, Kuvendi Sociologjisë ka një organizim nga ora 4 në Fakultetin Filozofik. Kemi një profesor nga Anglia, nga Universiteti Roehampton, i cili do të flasë për ujkun. Do më thonë, ujku në natyrë edhe ujku në kulturë, kush është interesum për këto tema, ujku, si që dim, është i pranishëm edhe në kulturën tonë, shqiptare, edhe ma gjerë në rajon kështë. Natyra e ujkut. Natyra, por edhe kuptimi, simbolika e ujkut në kulturë. E kështë më rovë, është i mirësarën se cili, pra është ligjerat publike e hapur, se cili që është interesum, të ndjekë sot nga ora 4. Në gjajshëm, në fillim të qershorit, do të kemi një vizitore pashtu nga Anglia, June O'Sullivan, e cila është eksperte e Early Childhood Education, edukimit të fëmijërisë së hershme. Ajo do të jetë pranishme në Fakultetin Filosofik 2 dit, një dit me një ligjerat të hapur, pra në kuadr të Kuvendit Sociologjisë, ku janë të mirë pritur të gjithë, si dhe ditën tjetër një workshop, si po quhet, me praktikantë fushës edukimit parashkollor. Cili mund të jetë kontributi i prurjeve të ligjëruesve të jashtëm, këtë rast, pas kemi të Anglisë, kontributi tyre në shoqërinë tonë? Po, po, në radhë parë, dhe më thonë, është hapje e universitetit tonë ndaj bashkëpunimeve me universitetet e jashtëme. Dhe kjo është shumë e rëndësishme.
në jetën akademike. Akademia, universitetet nuk janë kështu oaza të izolume të mbyllura nga rrjetat globale të shkencës dhe të debatit kulturor. Prandaj, është i rëndësishëm shumë komunikimi me ta, ftesa e tyre këtu, që të intensifikojmë, të dendësojmë dialogun, diskutimin me ta, por edhe prania jonë në ato qarqe akademike, në ato universitete. Shkojmë ne të ligjërojmë, të diskutojmë në universitete? Sa jemi të pranishëm ne si ligjërojmë? Jemi në mas, kisha me thonë, të knashme, kur nuk është mjaft, gjithmonë kishëm dëshiru ma tepër, për shembul, është një program që e mundëson shkëmbimin edhe të stafit mësin dhe nëse edhe të studentëve, quhet Erasmus, që është program shkëmbimi, ku për shembul një profesor nga universitetet evropiane vjen të ligjëroj në universitetin tonë. Student nga atje vinë të ne, dhe më tepër student nga universiteti jojnë shkojnë atje, do njëherë edhe stafi mësimë dhënë si universitetit Prishtinës shkojnë atje. Kjo është një nga programet më efikasit të shkëmbimit, Erasmus Plus, edhe ne shumë i inkurajojmë studentët që të bëhen pjesë të këti programit dhe të shfrizojnë këtë shansë që e kanë për të kalu një semester së paku në njërin nga universitetet evropiane. Në qartë. Përveç kuvendit të sociologjisë, dollët të institutin sociologjisë. Qka do të synohet me një institut të tjilë? E keni përmendur që do të tentojnë të bëj studimin me fokus në sociologjinë aplikative. Qka do të kjo? Po, instituti është pra kjo komponenta e katërt, shtylla katërt, unë i përmena dy, po i pata në mendje tri, ata thëmë edhe tretën për parë se më talë të instituti, shtylla tretë, Departamentit të Sociologjisë është një platform jo formale që bashkon studentët e sociologjisë dhe ish studentët e sociologjisë, që tash janë profesionistë që ushtrojnë profesionin e tyre në fushat të ndryshme, në gazetari, në sektorin publik, në organizatat që qeveritare, në institutet hullumtuse e kështu, në mënyrë që ti rjetëzojmë këta profesionistë të sociologjisë, kemi kriju edhe një mundësi që e kemi quajtë klubi i sociologëve. Qa do të klubi i sociologëve? Janë, si e thash, takime jo formale, që tash përmbahen regullisht, studentët dhe ish studentët tanë, tashma ka njësë me aktivitete, dhe thonë, kanë organizu biseda, me profesionistë të fushave të ndryshme. Aktiviteti radhës do tjetë interesant, po ndërshëta nuk është heret me paralelu, ja u kësha lorë ma të e për studentëve tonë të, po e japë një kështot një ide orientim shumë të përgjith shumë edhe të shkurt. Do tjetë një piknik në kampusin e universitetit, pra për para fakultetit filozofik, në tërmjet fakultetit filozofike dhe bibliotekës komtare, me qëllim përveç tjerash, që të vëdisojnë së pari i udhëhesit e Universitetit të Prishtinës, pastaj edhe publikun e gjerë për rëndësin e kampusit në jetën studentore. Për arsye se na kemi pa që kohët fundit, kampusit universitar është duke u cenu, është duke u shkel nga interesat e bizneseve private, si që ka ndohë aty të një hapsirës, ka qenë si park, hapsirë e gjelbruar, të ashtë është ndërtu një parking në ndoksor, që i thanë në ndoksor, po pastaj doli në bitok, e shkatroj pamjen edhe qëlimin që e kishtë ajo pjesë për nevoja ekskluzivisht të studentve, por edhe publikut. Pastaj edhe këto cenimet e tjera të pjesëve ansore të kampusit për mes supermarketeve, kafeneve, restoraneve të vogla. Dhe në qëllimi kësaj është që të thuhet se hapsira universitare është në radhë të parë hapsir e studentve edhe hapsir publike për të gjithë. Jo ekskluzivisht për interesa të një grupit të biznesit për shembull ose për interesa. Kështë shtylla tretë, po dalim të ajo përqana këtu sot, është instituti i sociologjisë. Qëllimi pra është që të
përplotësohet ky mozaiku i studimeve universitare edhe me një komponent që fokusohet në veçanti tek hulumtimi, tek kërkimi shkencor, për arsye se nuk ka studime të larta, nuk ka studime universitare pa kërkim shkencor, pa hulumtim. Pra nëse ja heq hulumtimin studimeve, atëherë ato reduktohen në shkollë. Atë bëjmë shkollë, kemi një tekst shkollor, nga i cili mësojmë dhe nuk dalim nga. Universiteti është më tepër se kaq. Pra nuk është vetëm mbartje e dijes ekzistuese, e korpusit që ka akumuluar një shkencë e caktuar, por është edhe përpjekje për të kaluar korpus të dijes, ose për të thellu, pra për të gjetë rezultate treja të hulumtimit të shoqërisë kështu më radh, dhe që studimet të orientohen edhe nga hulumtimi, nga kërkimi shkencor. Si e përmendëm me të drejtë, qëllimi pra është fokusi do të jetë në sociologjinë aplikative. Do të thonë më tepër do të na interesoj aspektet kështu praktike të jetës shoqërore, të çështjeve të shoqërisë, të problemeve të shoqërisë, të organizimit, strukturës shoqërore, të funksionimit. Po, ndonësë është herët sepse tash 3-4 ditë që keni themelu, po cilat mund të jenë ato problemet e para, ose sfidat e para, që mund të analizoni dhe të dilni me ndonjë lloj publikimi në kuadër të institutit? Po, çështje ose probleme, për fat të keq, se janë probleme, ka mjaft shumë. Edhe shumë pak është bë në drejtim të hulumtimit, të kuptimit të tyre. Ta zonë, për shembul, mund t'jenë një studim për strukturën e shoqërisë së Kosovës, nuk e di që ka një studim kështu të plotë dhe të gjithë anshëm. Kuptimin nga qëfar rjetesh, grupesh përbëhet shoqëria e Kosovës, si funksionon ajo, si qëndron së bashku, dhe a mund të shpjegojmë diçka për mes këti ndërtimi shoqëror, a mund të shpjegojmë çështjet, problemet që i shohim në shoqërinë ta zonë, për shembull, krimin e të miturve, apo jo, e të tjera. Nëse hy me i cek disa probleme, që thmonë është reziku që haroj diçka që është po aqë e rëndësishme. Po e përmenda sa për ilustrim. Na jemi të vedishëm edhe presim që një nga sfidat e funksionimit të institutit, së pari, po nisi me anët pozitive, anët e ndryshme të kësaj, është shumë mirë që kohët fundit Universiteti Prishtinës i inkurajon stafin e vetë mësimdhënës edhe njësit akademike, fakultetet, departamentet, që të kryojnë, të themelojnë institutet. Kjo është shumë mirë, më thonë. Edhe meritojnë falëndërim, si më thonë, u heqja universitetit për këtë inkurajim. A do duhet të kështë se cilët lojt departament, me thonë ashtu se fakultet, institutet veta, institutet ekonomis, institutet drejtimi tjetër. Po, beso që do duhet, edhe kështu është duke dollë. Une me sa po e shoh dhe po ndëgjoj lajme edhe po informona nga kolegët e kështu, shumë nga departamentet tashmë kanë institutet e tyre, ose të veçanta, ose institutet ndërdisciplinare, si me thonë që funksionojnë kuadrët fakultetit që integrojnë disa departamente. Kjo është shumë mirë, thash. Sfida do tjetë ngritja e kapaciteteve profesionale, njerëzore edhe financiare. Do thonë se një institut duhet të punojnë shumë njerës. A të angazhojnë edhe studentët? Po, ajo është ideja. Unë e thashë që përmes klubit të sociologëve na kemi nisë me ushtru, me punu bashkë me studentët. Po mësohemi se si të rjetëzohemi, si të krymë një projekt të përbashkët, si të punojmë në ekip. Dhe kjo ndoshta është shkolla që do të nëndimoj për institutin, që pritet të filloj me aktivitete nga tëtori. Sfida dytë është ngritja kapaciteteve financiare. Dhe të se gjitho hullumtim shkencor, ku
kushton, ka kostën e vendit, disa kushtojnë shumë, shumë ma shumë, disa kushtojnë më pak. Po si do qoftë, ka një kostë, sepse angazhohen njerëz, angazhohen profesionistë të cilët dihet që unë atyre duhet të pagu. A do të thotë që tash përmes institutit, profesorët ligjëruesit, veç angazhimit ndaj studentëve, do të dalin tash edhe në ligjërim ose në kontribut edhe për shoqëni, me publikime, mbish, zhvillimet. Po pikërisht, pikërisht, qëllimi është ky. Në e imagjinojmë një institut që do të adresoj që përveç tjera, është edhe çështjet që janë, si dhe thonë, pikpytje për publikun. Do thonë, dikush do të thotë për shembull, përse ka emigrim nga Kosova, përse shumë njerëz nuk e projektojnë të armën, shumë të rinj nuk e projektojnë të armën e tyre në Kosovë, po diku jashtë Kosovës. Edhe ideali është që të kryjë sa më shpejt shkollën këtu, nuk po nisi me investu kur gjo nga jeta jashtë, sepse do të shkoj jashtë. Shpresojmë për shembull që një, a dy, a tre, hulumtime, mund të t'i japim përgjigje edhe kësaj pyetje që na preokupon, do më thonë, si shoqëri. Po përgjigje, natyrisht, të cilët janë të bazuara në gjetje empirike, të cilat u japim kuptim për mes një logike shkencore, kështu më rrë. Më thonë jo, si më thonë, hamendësime, opinione të pabazume, po përgjigje të bazume në hulumtim. Do t'i shfrytëzoni edhe resurset ndërkombëtare, kontaktet ndërkombëtare me shtete tjera, që të zhvilloni ma shumë? Sigurisht. Na qysh tash kemi një numër kontaktesh edhe bashkëpunimesh me profesor nga kolegë nga universitetet jashtë Kosovës, pra duke njës nga Amerika, Britania, Bashkimi Evropian, Evropa, Turqia, kështu më radhë. Tash jemi shumë optimist që institutit do tjetë, do të lehtësoj, do të mundësoj intensifikimin e këtyre kontakteve. Pra që ato njohje që i kemi, ti përkthejmë në bashkëpunime konkrete. Të shtojmë njohje të reja. Në një farë mënyrë të jemi pjesë e rrjetit të studiuzve shoqëror evropian dhe mbarë botror. Profesor, me qenë se jemi vesh në themelim të kësaj, po besoj që kur do që publikohen ato shkrimet e para, hulumtimet e para, do të kemi mundësin që të diskutojmë mbi ato rezultate. E falënderit sot për kohën dhe shpjegimin e kësaj nisme që mund t'i këtoni edhe gjithë ata që sigurisht kanë mundësi të kontribuojnë kushdo që ka dëshirë e vullnet. Gjithë që është falënderit shumë për ftesën, kjo është tepër e rëndësishme që në këtë fazë t'i informojmë publikun, instancat qeveritare, organizatat jo qeveritare, studiust e kështu më radhë që po nisim një platformë dhe gjdo njani është i mirë pritër të bëhet pjesë e kësaj platformës, dhe më thonë përmes qofë përmes ideve, qofë përmes punëve konkrete. Falënderes edhe shpresoj që në vjeshtë shihemi për diskutu ndo një hulumtim konkret që do të bëjë institut. Atëherë falënderit shumë për kohën e ju shkojmë bare, po shpresojmë që do të tentoni të bëni një kontribut sociologjik edhe mbi shoqërinë tonë. Falënderit shumë. Atë shikues të nderuar, kaq patëm në këtë intervistë që realizuam së bashku me profesorin e departamentit të sociologjisë Gëzim Selaci, me të cilën diskutuam mbi formimin e Institutit të Sociologjisë nga Universiteti i Prishtinës. Me kaq e mbyllim këtë intervistë. Mirupafshim.